Dilon dhe më mruf të rjekje do. Urru në jeko spitit. Fqavit mruvit kevit. Mrufin gje hes të fërinit kjet. Evru në jes pjezëm. E të gjelveru në jetu ev paru kjes pibuj. Je hati khu durma alandi. U me pek vese ma kiri. U pashim pëkhina khul ser nevesi evin. Es hashtet kem. Hache kirna i ke. U hache kirna dhe mani. Khu pështim rëneji. Pështim rëneji. Dhe rëhit men të kelbim.